Në mjediset e bibliotekës Thimimitko në qytetin e Korçës u hap një ekspozit pikture e 23 autorve të rinj nga 15 në 17 vjeç. Ekspozita është pjesë e projektit Qytetim Europian, edicioni i tretë, organizuar nga qendra ABC Tirana Club. Qëllimi kryesor është nëzitja e talentit krijues dhe shprehive artistike mes të rinjve përmes realizimit të punimeve në pikturë, vizatime, grafika, akuarele, punime me bojra e të tjerë, mbi atë se si ata e mendojnë dhe e perceptojnë qytetin e tyre ideal. Bëhet fjalë për qytetin im Europian, është një projekt i ABC Tirana Club, është edicioni i tretë që po realizohet. Dy edicionet e para janë realizuar në Tiranë, për shkaqe të Covidit edhe në organizimin më thjesht. Këtë edicion të tretë ne menduam që ta realizonim në qytetin e Korçës, për t'i dhënë një nuancë tjetër. Ky është një aktivitet i cili synon që të nxjisë talentet e reja, patjetër që të promovojnë artin e tyre, pra është një si forlloj strukture ku promovohet arti i talenteve të reja dhe patjetër shihet edhe një forlloj spektri se si këta të rinj shohin qytetin e tyre, si e duan ata qytetin e tyre me hapësirat jetueshme, të gjelbërta, të bukura. Nëse në edicionet e para ishin më të përqendruar në shkolla specifike, këtu i kemi hequr gjithë filtrat dhe këtu kanë marrë pjesë studentë, nxënës të shkollave të ndryshme në Korçë. Janë realizuar diku tek 43 punime të ndryshme në akuarel, në grafik, në laps, letër, në bojra, në zhanra të ndryshme. Të rinjt nga shkolla të ndryshme të Bashkisë së Korçës dhe të Maliqit kanë prezantuar edhe vetë punimet e tyre, duke treguar fabulat që kanë nxitur të realizojnë krijimet e tyre artistike. Qendra ABC Tirana Club ka planifikuar që projektin Qyteti im Europian ta lëvizë në zona të ndryshme të vendit për të përfshirë sa më shumë talente të reja në artet pamore, të nxisë dhe të promovojë vlerat europiane dhe procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Nxënës të talentuar të shkollave nëndveçare në Korçë e Maliqë janë bërë bashkë në një ekspozit pikture qelur këtë të shtunë në mjediset e bibliotekës publike Thimimitko në qytetin e Korçës. Ekspozita u organizua nga qendra ABC Tirana Club në kuadr të projektit Qyteti im Europian. Në këtë ekspozit u prezantuan 23 punime të reja me një tematike teknik të larmishme të punuara me shumë dashuri e pasion nga nxënësit, duke shprehur në tonë përmjet talentit të tyre fabulën që i kanë nxitur të realizojë krijimin artistik se si e mendojnë dhe perceptojnë qytetin për një mjedis më të shëndetshëm me hapësira të gjelbëruara për të edukuar tek ta vlerat europiane. Ky është një aktivitet i cili synon që të nxjisë talentet e reja, patjetër që të promovojnë artin e tyre, pra është një si forlloj strukture ku promovohet arti i talenteve të reja dhe patjetër shihet edhe një farloj spektri se si këta të rinj shohin qytetin e tyre, si e duan ata qytetin e tyre me hapësirat jetueshme, të gjelbërta, të bukura. Janë realizuar diku tek 43 punime të ndryshme në akuarel, në grafik, në laps, letër, në bojra, në teknika të ndryshme. Punimet kanë qenë shumë mjaft interesante, si shohin hapësirat jetueshme, të gjelbërta, me vende ku mund targetohen dhe konceptet tila pa tjetër, kanë nxjerrë pa edhe punën që duhet bërë. Disa për shumë i kanë nxjerrë punimet me maska, pra është e nevojshme që të bëhet një punë të mirëmbahet, sepse fundja një tokë është, duhet mirëmbajtur dhe konceptet tila. Ekspozita u shoqërua edhe me një bashkëbisedim me fëmijët të cilët nëpërmjet prezantimit të punimeve të tyre janë shprehur edhe për problematika që shoqërojnë komunitetin ku ata jetojnë. Ekspozita Qyteti im Europian është edicioni i tretë i organizuar në Korçë nga qendra ABC Tirana Club.